Karta e shansave, bashkimi familjar me prindër, karta blu, rregulloria për Ballkanin Perëndimor, njohja e diplomave në Gjermani, të drejtat e azilkërkuesve e tjerë e tjerë. Të gjitha këto, miq të dashur, do të bëhen realitet në Gjermani dhe atë së shpejti sipas ligjit të ri për ardhin e fuqisë kualifikuar punëtore nga vendet e treta. Ky ligj është miratuar këto ditë edhe në Bundesrat dhe tani ka mbetur që parafutjes përfundimtare në fuqi të publikohet vetëm edhe në Gazetën Zyrtare. Sipas informacioneve të fundit, ligji do të publikohet së shpejti në Gazetën Zyrtare, ndërsa në fuqi do të futet diku nga dhjetori i këtij viti. E disa rregulla do të vlejnë nga janari viti 2024, por të shohim ndryshimet më të rëndësishme një nga një. Me ligjin e ri futet në përdorim karta e shanseve, e cila mundson ardhjen në Gjermani të fuqisë kualifikuar punëtore. Karta e shanseve funksionon sipas modelit të pikëve që merren për diplomat akademike dhe për përgatitjen profesionale, për përvojën në punë, për njohjen e gjuhës gjermane apo dhe gjuhës angleze, për moshën e tjerë e tjerë. Për të marrë këtë kartë, duhet të keni të paktën 6 pikë, e pikët merren sipas këtyre kritereve. Diplomat akademike dhe diplomat profesionale vlerësohen me 4 pikë. 3 pikë jepen për personat që kanë përvojë pune prej 5 vjet e më shumë, si dhe për njohjen e mirë të gjuhës gjermane. 2 pikë jepen për personat që kanë nivelin B2 të gjuhës gjermane dhe për personat që kanë të paktën 2 vjet përvojë pune. E 2 pikë jepen edhe për personat e moshës deri në 35 vjeç. E nga 1 pikë jepet për ata që kanë testin A1 të gjuhës gjermane ose nivelin C1 të gjuhës angleze, për personat prej 35 deri në 40 vjeç, si dhe për personat që kanë qenë më parë legalisht në Gjermani të paktën 6 muaj. Nëse doni më shumë informacione me qëtë dashur për kartën e shanseve, shikoni një video që kam bërë në këtë kanal që po shikoni pra me datën 25 qershor me titullin Karta e mundësive. Por, më rëndësi është që për këtë kartë mund të aplikoni në ambasadë pas futjes në fuqi të ligjit, pra diku nga fundi i këtij viti apo në fillim të vitit 2024. Me këtë kartë mund të vini në Gjermani dhe të kërkoni punë apo dhe punoni, por gjatë kësaj periudhe në asnjë moment nuk mund të merrni ndihma sociale nga shteti. Një risi tjetër shumë e rëndësishme për personat me kualifikime të larta, pra për personat me diploma akademike dhe për specialist, sipas këtij ligji pra, është edhe lehtësimi për bashkime familjare. Këta persona, si pas ligjit të ri, do të mund të marrin me vete jo vetëm bashkëshorten apo bashkëshortin dhe fëmijet natyrisht, por dhe prindërit dhe prindërit e partnerit, pra vjehrën apo vjehrin, si që themi, dhe ata pa kurfar testit të gjuhës, pra pa kushte. Por, edhe njëherë, kjo vlen vetëm për personat që kanë përgatitje të lartë, profesionale dhe janë ekspert të fushave të caktuara. Ndërsa prindërit në asnjë moment në Gjermani nuk mund të marrin ndihma sociale. Pra, nëse keni kushte për mbajtja ata, mund t'i merrni dhe nëse keni vend banim natyrisht. Edhe për bashkimet familjare me prindër që ju kam njoftuar pra në një video tjetër që kam publikuar me 4 korrik në këtë njëjtin kanal dhe nëse jeni të interesuar më detajisht për të gjitha këto gjëra, mund të shikoni këtë video sepse atje kam shpjeguar për shembull edhe kush mund të vijë në Gjermani pa testin A1 për bashkim familjar. Pra, shikoni edhe njëherë dhe atje i keni të gjitha gjërat. Ndërsa, ligji i ri sjell një rësi shumë të rëndësishme edhe për marrën e kartës blu, që jepet për personat me diploma akademike dhe vlen në të gjithë bashkimin Europian. Tani, për këtë kartë mjafton që në muaj të keni një rrogë prej 3.650 euro bruto, ndërsa më parë është dashur që rroga të jetë shumë e lartë. E rësi do të ketë edhe sa i përket njohje së diplomave, sepse me ligjin e ri mundësohet që diplomat të njihen edhe pas ardhjes në Gjermani. Ndërsa, deri tani, situata ka qenë kështu që duhet të keni njohjen para prakë të diplomave si kusht për marrën e vizës së punës. Sa i përket vizave të punës dhe vizave për kartën e shansave, kartën blu e tjere tjere, me ligj parashikohet krijimi i një autoriteti të posaçëm i cili do të shqyrtoj me shpejtësi këto kërkesa dhe vizat do të jepen shumë më shpejt. Kjo vlen pra
për këto që përmenda më lart, për këto kategori dhe jo për rregulloren për Ballkanin Perëndimor, sepse vizat për punëtorët pa kualifikime, sipas kësaj rregullore do të jepen edhe me tutje me short për fat të keq. Sa i përket rregullores për Ballkanin Perëndimor, ajo është zgjatur për një kohë të pacaktuar. E reja tjetër me rëndësi është që do të dyfishohet numri i vizave sipas kësaj rregullore nga 25.000 në 50.000 në vit, por kjo shifër është për të gjitha 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, pra 50.000 viza pune në vit për Kosovën, për Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi, Serbinë dhe Bosnjë-Hercegovinën. Por edhe për rregulloren për Ballkanin Perëndimor dhe dyfishimin e vizave kam bërë një video tjetër të posaçme me datën 30 gjershor dhe atje i keni të gjitha shpjegimet e rëndësishme. Nëse ju duhen pra më shumë informacione, shkoni këtu pak më poshtë në këtë kanal dhe e gjeni videon e datës 30 qershor 2023 kuptohet. Në në fund, ligji i ri parashikon në ndryshime edhe për azil kërkuesit, të cilët kanë kërkuar azil deri me datën 29 mars të vitit 2023. Këta persona do të kenë mundësi të legalizojnë statusin dhe të kalojnë në punë marrës, në qoftë se kanë një punë, në qoftë se kanë një kontratë, apo ofertë për punë. Ky rregull nuk vlen për personat që kanë kërkuar azil pas datës 29 mars 2023 e nuk do të vlej as për personat që vinë në të ardhmen dhe kërkojnë azil në Gjermani. Këto janë pra miqtë të dashur gjërat kryesore që ndryshohen me ligjin e ri. Ndërsa unë ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe ju përshëndes kudo që jeni natyrisht dhe mos harroni të abonoheni në kanalet e mia dhe të shpërndani këto video sepse kohët e fundit vërtet çdo ditë kam pasur jashtëzakonisht shumë pyetje lidhur me çështje të cilat i përmenda pak më lart dhe shpresoj se i shpjegova ju. Nëse megjithatë e keni ndonjë pyetje, e dini që kanalet e mia e gjithmonë janë të hapura, mund të shtroni pyetje dhe me aq sa dim, nëse unë nuk di, mund të shpjegoj edhe ndonjë ekspert tjetër, pra do të bëjmë shpjegime dhe do të ndihmojmë njëri tjetrin. Ndërsa unë ju falenderoj shumë prapë për vëmendjen dhe miropafshim së shpejti me informacionet e tjera.